Dhe thonë se po i përë se po pyesin tonë për këtë plevjen më burr, a po i mend është e arrestuar? Ha? Këtë plevjen, a keni informacion, a kanë arrestuar me taman? Po, i kom krejt informacionet. A thonë është një gjë, okej, se për të thot? Ja. Hajt bre, inshallah, burgun se adhuroj për shpirt babit kërkuj. Edhe blaj, edhe djali tash ka pa fillu me ra në qetësi fije, pa të fillu me marr veten me ra pak në qetësi atje. Që në Tiranë s'pas kanë internet mirë. Është një verifikim. A thu vetëm të verifikim e kanë thirrë? Po. Ah, okej. Hajde inshallah, o ves. Inshallah del o zot. Kisha shkohën në Dubai. Nuk është në Dubai, janë në Tiranë. Për momentin që janë në Tiranë. Kur në Dubai shkon dikush të bën një shpionim, ata arab trishtohen. Po thujnë Tani dikush që po intervenojnë. ja kanë thy derën. Bombic. Ja. Apo ja të vjen pas ta, pas ta. Kjo është as pak e vërtet. Ja, jo se Është një krizë. Nuk ta thënë thirrin telefon sa më atje. A? Atje thirrin telefon, hajde vetë to, a? Jo, e kanë shku e kanë marrë, po s'po hin detale, s'u kon krizë me derës ajo. Po se di se më kanë kurrë në Dubai. A mua më burë se si folin njerëzën për Dubai, do të presin dur, të presin kam. O zot na ruaj, të fusin të merren me shku në vend. Presin gishtat. Pa ke seriozisht apo janë vëna kështu interneti? Njëri ja kanë prej gishtat para një 15 viteve, mos ka prej kush gjë me dorë. Jo, po më Po, me më prej gishtat, jo s'prej. A ti thu vetëm njonin e kanë prej gishtat me dënim, apo? Edhe mrapa është qetësushtit që Po, vend. E kanë qitë midis qytetit, kanë ftu njerëz. Kanë thonë tjetër kush vjedh diçka, qështu ka me gjetë. Ah, edhe s'ka vjedh kush më kur. Po, Si kalove, o, Arsen? Sa pa të vjedh, aja po se din për shembull. Ha? A pa të vjedh shumë ai? Jo mëre, e ka gjetë në një park, e kanë tregu me kamerë, e ka gjetë në një park një çantë. E ka këshyr mena, e ka gjetë koletën, ka nxjerr lek prej kolete, e ka fut koletën pet mena, e ka lënë çantën aty, po kamerat e kanë kapur. Jo, me ditë se mi presin 10 Në Abu Dhabi, në Abu Dhabi ka ndodhur kjo, jo në Dubai. Për 1 milion euro, për 1 milion euro mi presin edhe mu gishtat. Po, pak jo. Arusha për shembull, çfarë mund t'i bojnë Arush se në Dubai se i ka gishtat e prejmë? Arush ja prejnë bishtin. Nuk i ka gishtat e prejmë prima në Arush, a çfarë mund t'i bojnë? E forta me marrë Arushën në Dubai me i prej gishtat kur t'i dalin po gishta. Mos, na futi. Që e të hongër, po rri? Jo, jem të hongër do si buk thata. Në buk kollomosi. Gysini. Lyje me lang djathet, s'ka zë më të mirë. Me ly buk me kollomosi në lang djathet, ah, jeta. S'po gëzoj me folë se pas ka la thëmi zgjut këtu në komente e Nuk ka qenë? Mos po menojnë diçka ka bërë. Ah, ka marrë malli marrë në tjera, dhe mu. Vite i bane. Po kam hi para një 2 muajsh, kam dalë para 2 ditë, që e kam ba një 10 vjet. Qa me të thonë ti? O, duka zendjali, ku je o kusha? Gjallë i logën kusha. Ja s'po han Itali. Për zotin zeta, po se e ka kohën, po. Nuk është të mujtë edhe njerëz zetë sa o thojnë, jo. Për zotin më fësë. Na në kohë na gjithmonë o sam, po boni zetë, kjajmë, po boni ftoft, kjajmë gjithmonë në kohën. Po kjo pjesa të inës veç me rrejt, të Aleksandria, kënej, kaj ka Piemonte, nuk është shumë ftoft, zeta, eh? Në varet. Ka për shembull pjesa e Ligurit që është shumë nxehtë, kur Po, është në ke Piemonte që ka mali është freskët. Piemont, unë dashna në faktike në na kap, në na kap Piemonte, po në fakt më afër këna Gjenovën, në vërtet. Në Ligure, din ku është, ajo? Këtë O usta, bëj gojore me motrën tonë, që ke marrë vesh, a? Kush foli të I ka bëllë shirë për këtujt. Cili më a, a i ku komenti? Atë po. I këmër thëmja që për të E po, shirë. që pas e isë. Pa thanë, e kanë arrestu pra po thojnë e burë, shala zot det. E sa mund bëjnë klevje tash apo se di? Mas nesër kësmet jashtë. Mas nesër? Po. Hajtë inshallah, o zot. E nuk e kësadojnë, jo, a? Ja. Okej, inshallah, o zot. Nuk e, inshallah nuk ban burg, e për tjerat më apo havar. Për zotën, pra ka fillu me ranë qëtësia, dhe më thonë, pa të fillu me, me marrë vedin atë neje, në shoj këj. Mirë fitoj. Filloj më marrë djali me muzikë. Po për Njerëzit zotën fillu ka me talent për muzikë. Po me të vërtet talent për muzikë, po realitetin. Njerëz, mos pyetni koti pse e kanë arrestu, kur del Klevio tregon vetë pse e kanë arrestu, kështu që. Ai me si sa të prit me a dal me kallzu, me hap live me thonë share, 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 ta mushim lokalin. Mos ja, hekum atë lezetin e vetë kur dalin ta kallzojnë vetë. Po po, po më. Aron, ika se po më çu herët me shku për Vlorë nesër, kam pak punë atje. Ani o kusha, trujt zoti, bash qef. Hajde, përshëndes. Hajde, ciao. Po atje po ngrit flamurit e Ismail Qemali, mos harro. Me rop shtëpie se më ka ik menja. Mos, Po, po, ta hap, kalojmë hap para mos e la, fare, hap lojën. O la, me rop shtëpie u futa shpar me Klajtin. Ike ti. Ti ike i thash, bani mirë që iku Aroni. Edhe ika dhe unë. O pse po ikën ti anë këte, më tha mu, është i shama i që ikën, do filloj me këto presionet e lënë. Gjë. Fill, do ta them më tha diçka. mu, unë tha të respektova ty, tha. I thash o Klajd, i qifsha jetën, qa më respektove ti mu më shok? Qova ftesën, fute, bami loj, po të them natën, respekti dy anshëm. Pse qa respekti do ti tha dhe filloj po shante. Klajdi është legjend. Edhe gjë. filloj po shante. E shajta dhe unë pasaj, e shajta fort fare, edhe shajta Klajdin, shajta dhe i qik këto që janë atë dibra. Më shpëtoj goja se ndo s'kan Ma, faj ja, gjithë. se nuk ban. E, ime ma e forta, erdhën ja 300 veta, ala kështu gjithë të dibrës. Edhe thoshte njani, më fut çik, më fut live mu gjë, do më shante muj. E fusja me gues këtu unë, ja baja mute, edhe e shaja rob shimin. Ai Ja, nuk ka ikte, bëm. rrinte aty me rob shmije. A, Po ka që ti bëm. baja vlla, se me rob, Ja, me që ti krahina bash mos këtyre të kapi. tipave vlla. Për shembull, nëse të pshton goja, të pshton e kërko falje, po me krahina gjëna. Po me rob shpjes më ka dali dibram çun ta mamela. Më vdek familja. Ai të fol, a ke seriozisht? Troç fare e kam e Po për shtëpiet babit fole gabim pra se o ka dibra, burra, e gangstera, e trima. Po ja, pra gjithë këto po na dalin po na shajnë er vlla. Po lene mër TikTokun, mos e TikToku mbledh llumin e shqiptarisë, o vlla, nuk ka TikToku. Po e po mirë, unë për këtu po flas, për TikTok, po flas Po për jetë lene më reale. vlla se këtu, në gjë e sekond o vlla. Unë jam prej Dukagjinit. Të them për veten teme, më fal. Pasha familjen. O, Që- që- gjë, o, gjë, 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 më jo, të vdek lutem, familja se të unë jam lutem, super të- psikolog. Më vdek familja, unë e di që ti po e thu për show këtë edhe me shpirt Jo, nuk e menon këtë gjë. Jo, Ja, më po vdek sa- familja. po sa i Po këtu. le, më trego mu më vlla. Gjë, gjë. Me shpirt ti O, vlla, kishe më mallku le me të mezin maroj, o, vlla. gjatë ato. Më let maroj. Ta bona i këtu. Po Elvan Dama, nuk jo, ka do të më Dibran burr tamam. Deri më sot, mu nuk më ka dali i Dibran i Në gjë, llafit. në gjë. Gjithë vari karsa më kanë dalë. Gjë më, po se e ka bim tani. Për i këtu i pra, të let ta maroj se unë jam prej Dukazinit. Bjeri cep e në cep Dukazinit ti, më qosër një shnjef, një djallë, ma të keq se unë, që të dush prej mjeki. Është dhumi i tik, shqiptarisë, është në TikTok. Dhumi, edhe nga zona ku jeti, edhe nga zona nga jam unë, që të hishe, të rrishe, të merresh me i këtë TikTok, vlla, fytyrës do t'i thosh i këpjerdhë. O gen Dibran, Vil Francia me të shifsha Dibranën mu më pjith. Ja, tani e ika, Genc. Natën më shaj dhe mundash. Ike. Ik, djali kës. A më ndi për s'ka mujt me dal Andi Pasha, po ja del te unë e ikë për pjerë. Unë të thonë tash 3 orë se më të një me kërkan se më po më vjen za sherrë me dikan. A gjonë, të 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 ju thash, kam tonë qysh se kam dalin të rujtë se marrë shpije, po më sha kush e s'më një ku kërka, e më nësë më hi me kërkan, zot në rujtë që më zënë sherrën pik, taj, sot i shallë së më ka sha, o, përeni, a foli, pash, edhe më pas sha më së më ka zëni, pash këtë natë. Hej zot na rujt se të zën belaja Ha pse ike o sa sa më ike ti më zuni belaja Më zuni belaja sa ike ti A thash zot me hi me kërka në shok Pash zotin i sha se më ka sha Ti të gjanë zotit s'du vesh mos më shaj Hej më i tënë, hej. A thash, a kënejta dy orë po hime, kërkan ka me më zonë belaja, mo një men, se dhe përfitojnë, thonë mren tash. Ej, zot në ruj. Uf, oh, respekt, falnes me pa të zoti. Qa ndodhi, po ko dion hini njani, ta jo po të sha Dibrën, Ç'pun ke me ç'pun ke më shok me një krahinë Dibrën. Dibrën vdekshë s'ka mujt me nxjerr Ali Pasha e Turku e Dresi ton Turqia s'ka mujt me nxjerr me ta pe nxjerr ti o. Nuk më rri një pjesë tillë se bën më rënd. Vesh mos shajt se për tëna po ja bëj halal. Po jo më kusha, po nuk ke më punë me Dibrën, as me Dukagjinin, as me Prizrenin, as me Drenicën, as me Pejën, as me Vlorën, me kërkan, as me katolikët, as me muslimant, as me UÇK-n, as me Skënderbeun, as me kërkan, o vlla, ti në qoftë se s'pëlqen Aroni, thuj Aroni, ti je djali keq, shnet. Thuj mor je djali keq, shnet, jam ku di unë se çka, jep mendimin tënd, po s'ke më punë me krahina, me me feje, me drese, me dije. Atë të kapin paranoja. Normal se të kapin shë. Tiranë, Durrës. Po bje fjala është se E ganga, po pse më thik ashtu nga live ti më burr? O, më fik telefoni, o vlla. Më fik Jo, qa mashtrusi që je. Po di. E, po më thik ashtu nga live më shok se Shajt për inatë se ike ti shajt e Francës, qiro ti thash Francës, se ike ti. Po s'ke, mu më respekton kë, edhe nuk mund të më sha në klet e sha tjetë për inatit tënd. Mu nuk më sha kurrë, më do po. E, qa, qa. Po ike ti tha na iku Aroni me lezet, a kupton? Ajo, Edhe i thash do e shaj Aronin, i thash, unë ishte gati me më prit se vele të shaj ati, e rrasa ati unë. Jo, jo, më erdhin live mua dhe fola shumë keq me ta. Vra. Zotën po se më shajt Indibrond. U thash, shaja vlla individin, jo, tha kaj Dibra, s'ka e, tash, pjerdo. Rob ka shet këtë Dibrant ai. Për zotën po, të betohem që më pyeti komentuesit, u dava shumë keq me ta, dhe kam shumë bezdi këtë pjesë. Aha. Jo për Dibrën për shembull, po pse çdo, çdo lloj krahine, nuk ban, nuk ke punë ti me atë punë. Ma pa dhe se Dibra flet në veti, ha buk në veti shok, se flet historia për Dibrën për shembull. Po, Unë kam... Mm. Aha, tani i kam paranoja tani, e tani vazhdo ka bidan, se tani bëhet pishman për atë që ka shaj. Tani thot, shife tani kur dale. Jo isha pak në kriza, jo isha në paranoja. Ai mor, a, a gjej sekond. Unë e kam fut TikTok se kësaj radhe nuk do hite, se i vite turp. O boss, i thash, thash, unë kam në TikTok thash, e kam flet rrugave të Londrës, thash, po hin TikTok thash e fiton ai lek. Jo, si do të se këtë tha, më shajnë e knjani, a kupton? Edhe vazhdoi të shet profesorin, profesorin e njefti. Po. E kam pa. Vazhdoi të shet profesorin, a kupton? Kur i thash unë, unë i thash robisht, thash, futë profesorin shaje tamam, a kupton? Si që shaj unë, drejt për drejt, thash, pse po e pse po e shan telefon me mu? Po. Kur u futëm me live, nuk e pranoj, që është duke e shajt, pse ka shajt profesorin, as asnjë, dhe ba balën dhe profesorin dhe gjithë i shajt, jo bisht. A kupton? Po. Unë me drejt as nuk e regjistrova as i gja. Pastaj kje kishin ka paranoj, kisha se mos e kam regjistru une. Be, Kuran, në rrufe. Mund s'isha të regjistruar unë, se unë njerëzit kur janë e kesh nuk du t'i shkeli me kam, sepse në atë situatë që ishte Francë unë isha vetë. Po që janë dërgej policia në psikiatri, mund, për që të gjeste që ka bo Francë i bëj edhe unë në për Londër. Po më gjuhin, po më vrasin. A kupton, që një paranoja për vetës mu. Edhe morëm shumë psikiatri dhe unë vite keq për gjën që kaloj. Mrapa kur të bëhet mirë ja shqira Francit edhe kush i shkon mrapa Francit, edhe kujdo. Po kur është robi, kur është robi keq, kur është robi, ai shajti këtë dipti dhe mos e shaj thuaj, ai shih që ka jara fut kot aron. Lutem, për se kam bezdiun e shamet. Po shaj ke bezditi, ma e shaj këtë dipti mos e shaj thotë rob shqira. Po, unë i ka për lajë të si mua me të, po thjesht familja si ka faj pse ka do të me çaj. Po qa familja e rob shqim, ku ka familja e pidh motrët, këtë familja e pidh shqim. A e pidh motrët, ka shajt një shqim. A ka shajt 1 milion familjen dipër më shok, a e do thonë që ka shajt këtë dipër. Pse më të mirë shoh familja kur aja tu gabu. Thuj ati diçka. Po a ka shajt këtë diprën. Po i morë, pro, a tha paranoja. A kupto, a fole deri tash për Po ka paranoja. dalë tani nga paranoja, se më paranoja është ti. Thash dhe, kapi tani për këtë që ka bën. Si, si që, si nuk që, pra familja pa fajshme. Për zotin kam vlla, bre. Po qa familja pa fajshme është ti familja pa fajshme. më shok për si dhe ka. Po ato nuk janë të fajshëm, nuk ato familje nuk janë të pafajshëm që i shan ai? Janë më shok, se janë, po pse do e kthejmë në bona si ai? Po pse mos më ja kthy?